Salamu Aleikum, A është e qartë në Islam dallimi midis kaderit të Allahut dhe zgjedhjeve personale që e bën çdo individ? Apo është një çështje që Allahu e ka lënë të fshehur për njerëzit? Sa i përket kaderit të përcaktimit të Allahut, që përcaktimi i Allahut është i lidhur me diturinë e Allahut. Pra është mirë bën ne që ta besojmë që Allahu Azza wa Jall e ka regjistru gjdo sen që ka me Para se ne të jemi në ketë dë njo 50.000 vit. Këa shkrimi që Allah e ka bon lewë hi mahfud. Pasaj Allah a zogjel ka të shlegu me lek. Ne duke qenë në embrionin e nonës, ne ka shkujt pës dytë. Dhe i përskrimi i tret është notën e kadrit. Allah a zogjel e shkruun, qëfar kemi të për të vepru gjatë një vitit dhe i ka dërgu di me lek që nga shkruajnë pasit i krim veprat. E në ditën e gjikimit këto katër shkrimet kanë më shfaq, tre shkrimet para se me ndodhë dhe një shkrim pasit që kanë ndodhë. Dhe këto do të analizohen këta katër shkrimet a ka dë një kontradit, a ka dë një kondërshtim njëna me qetërë. Do të shofin se i ka për për shmëri. Me sasaj që me leke të kanë shkujtë, dhe mes asaj që Allahu e ka përshkruajt, e nënkupton se Allahu Azza wa Jall nuk i fshehet as në Mirë po kjo nuk do të thot in ponim Nga se e keq kuptojnë kaderin Allahut, Dhe me ndojnë se nëse Allahu As dhe o gjele ka shkuj Do të thot e ka in ponung As e si Si për shembol Walillah il me thëllol ala Ashtë një mësus I cili jep mësim në shkollën fillore, dhe i thot fëmijëve se nesër do të kemi test. Dhe a i din cilin nga ato është i zgjut dhe cilin nuk ka i zgjut. Dhe i drejtohet të zgjuti dhe thot ti do të kalosh do të mirë shpencë. Ndërsa jo të zgjuti thot ti ke me ngel. Dhe nesër vinë testot, në testin të gjithë të lirë, muaj e kanë orën e caktuar nuk kanë imponim për jaskujt, kanë zgjedhje personale, i ipat fleta e bardh, ur në shkëruaj. E ta shpo pës, ku vinë rezultatet, atë që e para shi qoj mësuesi, që do të mërë e pensë e vërtet, u gradu ush probleme pensë. Kurse aji i cili, u para lajmru se ke me ngel ngelin vërtet. A ka të drejtë të ngelav që me i thonë se unë ngela jo për çka se nuk shkerujta, po unë ngela se tim para lajmruve se kje me ngel. Pra dituria e mësuesit për me realitetin të cilë ndodhë. A ka mundësi të ndodhë e kundra, ka mundësi të ndodhë. Te kush, te kënetë e mangit, ndërsa te ka lau azogjel jo, për çkak, se Allahu azze wa gjell gjdo sen e din preciz, në mënirë preciz. Pra si kur që Allahu azze wa gjell, ka deshme nga tregu neve, se ju pasë me qenë këtë dënjo, unë e kam qeni vedishëm dhe kam ditë, se qëfar keni, qëfar keni për të vepëru edhe pse nuk në ka in Ju cilën rrug keni me zgjith, për atë e kam shkrujt atë që keni me zgjith, me ju të regu se mu së mu kam shef asë një sen, mirë po fletushka të jua janë të dëshmojnë për vej për të juaj. Ditë në gjikimit anë logaritë, Allahu azdo o gjelë në bazë të shkrimive që Allahu i ka shkrujt në lewhi me Apo në bazë të ashkrimi që e ka bo në embryonin e nonës, apo në logaritë Allahu, në bazë të ashkrimi tonë që na e kena kri me vullnetin dhe zjedhjen tonë. Allahu, në logaritë në ditën e gjikimin në bazë të asaj që ne e kemi përpilu, na që e kemi shkru dhe na që e kemi vepru me zgjedhje të plot. Pra përcaktimi Allahut Azze o Gjell është me në të se Allahut Azze o Gjell është zot i cili posedon dituri, i cili posedon afsi, dhe nuk ka mundësi që t'i fshefët ati as një send. Këtu dhe vijuan kaderit dhe gjeberit. Gjeberit pretenduan dhe menduan se shkrimet e Allahut në nënkoptojnë imponim, kaderit u frigën se për bëjnë një imponim, ata e muhuën kaderin Allahut, pa di grupe dhe vijuan e helisoneti shpëtoj që e pranoj kaderin Allahut, për e Allahut, mirë për po njerë ju ka zgjedhje të plot në vejnë në të cilën e kërien edhe logaritet për atë zgjedhjen të cilën e ka zgjedh me vullnetin dhe dëshiren e ti dhe nuk logaritet në ditën e gjikimit për shkrimin a laut mi për shkrimi a laut vetëm një dëshmi që a laut asë dhe o gjell është që nuk im shefët asë një sen e dinë a laut asë dhe o gjell dhe atë që s'ka ndodh me pas ndodh si do të kishë ndodh thotë a laut asë dhe o gjell në kurani kërim wala waruddu la adu lima nuhu anhu wa ato do t'i thojnë Allahu të kthena edhe një herë ndonjëon se na skena me vepru si që kemi vepru Allahu përgjigje dhe thot me i kthi edhe një herë ndonjë e vazhdojnë aty ku e kanë lënë A nuk ka ndodhur ti aksident ndonjëherë dhe, njerën, dhe ki thon, i ke premtuar Allahut tan se nëse shërona, unë s'kam e qenë më ai që kam qenë, mirë po pasi shëru e i shërua ki vazhdu ti ku e ke lënë as ka ndollë që ndë një operim që e ki bot të, të komplikuar edhe pas operimit i ke thonë Allahu të tanë se nëse shërona dhe ngrit në në kam të mija nuk kam e qenë aj që qe kam qenë mirë për i ngrit dhe prapë ke veshdua të pra Allahu të zdo gjenë nuk i mshefët as një send nga se ati që i mshefët diçka nuk i thuet zotë për këtë arsi Allahu në tregon se e kam shkujt gjdo send e kam regjistru gjdo send do tjeni ditë në kiametit dëshmimtar të cilët të, të, të gjdo senit që e kam registru në bazë të dituris time, mirë po kjo nuk ka të bojë me imponimin as pak, po ju për gjithë në nditën e kiametit, për zgjidhjen dhe vullnetin tuaj, Allahu Azzevogel më mire dinë.